Ku ishte fshehur autori masakrës në matë? Mati është tronditur pazitën e sotme nga disa të shtona armësh në fshatin Shëlli, ku mbeti i vdekur një person dhe u plagosun tre të tjerë. Njoftimi policisë. Kapet në kohë rekord nga policia autori i ngjarjes në fshatin Shëlli. Pas një ore ndjekje, policia kap e prangos autorin e ngjarjes. Si rezultati një pune të mirë organizuar, policia e matit në bashkëpunim me strukturat e DVP-s, Dibër, si rezultati ndjekjes, kap të areston autorin e dyshuar, i cili qëlloj me armë drejt personave ku si pasoj mbetet i vrar një shtetas dhe u plagosën tre të tjerë. Autori dyshuar Kujtim Hoxha, banues në Shëlli Mat, u kap rreth një ore larg vend ngjarjes në një urë në Burgajet. Për kapjen e tij u vënë në ndjekje 40 forca policie.